është një thonjë në popull, ma mirë vonë se kur. Këtë iniciativë, unë kam kërkuar nga presidenti tanishëm, që në atë kohë ishte kryeminister, zotin Hashim Thaçi, mars 2008-ës, që të mërë masa për krijimin e gjykatës për krijimin e luftë, sepse çdo vend në botë që ka pas luftë, ka nevojë për gjykatën për krijimin e luftë që ti gjykoj të gjithë ata që kanë bërë krime, qofshin vendas apo jo vendas. Do të thotë që unë shpresoj që kjo mos stërzgjatet, do të shkojmë procedura shpejta dhe thash fillim do të ma mirë vonë se kur do të është e domosdoshme. Po edhe ne edhe gjithë ata që kanë përjetuar apo kanë vujt, po edhe ai që se ka vujt si qytetari i këtij veni, pret që të ketë drejtësi.